femrën që e do për jetën tënde, siç ke thënë, përballë, dhe ajo të thotë që unë dua E do që t'i lodhi kokën. Përkëdhelje, dua këtë, dua atë, nga ana tjetër ti thua nuk jam i plotësuar. Domethënë, ju të dy nuk di ku jeni akoma. Po, po kërkon gjëra që Jozi nuk i bën. Po, Pse nuk i bën? Tani nuk i bën se i ka bërë. S'i bën më. I kam bo zemra, po puna është e di kush më vret te kjo, se më ka pre fjalën mor, ma ka ndryshu fjalën. Ja kena dhënë njëri tjetrit një fjalë, një besë, se si do presim atë e kohën jashtë. Ajo vazhdon të pyet cilën fjalë, nuk e di cilën fjalë ka pre. Fjalën që sa të dalim do jemi bashkë. Jemi bashkë tani ne. Kaq. Ti po thu ke vazhdu ke ba betime të rana, po thu ndryshe, po më lën të dyshoj diçka tjetër që s'du ta besoj, pse pikërisht këtë javën e fundit? O zot i madh. A mo Jozi, mo tani mos ja fut kot. Po ja fut kot o Jozi. Po jo zemër, jo. Ti mendon se ka vend dikë jashtë, kupton ku të shkon ty Jo më shpirt, tani, unë nuk du ta besoj këtë gjë, po, si po pse ma the atë llaf te tavolina? Po si të shkon, si të vetëm si të shkon. E di pse më shkon. A e kupton sa e rëndë është për mua? Jo, sa e rëndë është për mua, të dal unë para shqiptarëve të them që ky djali mos ma var. Ti ka që mund e ke? Kush kush? Lori ke një status shpirt që s'du me e përmend as kam dashur kurrë. Por është diçka. Duke përmendur je gjatë gjithë kohës. Ta kam bërë të qartë ditën e dytë. Ditën e dytë ta kam bërë të qartë. Ditën e dytë, ditën e dytë. Ej, jemi ditën 100 e ca, akoma ma përmend këtë gjë. Po mirë më shpirt, pse pikërisht tani po bën këtë sjellje? Pse këtë sjellje tani? Ditën e 80 është ai. Pse